Serbia e pandë shkuar si duhet, si pas që sepse ajo do të duhet që është të vërteta për katër luftrat që i ka zhvilluar në ish hapsire e Jugoslavis për ekspansion territorial dhe dy genocide, njërin ndaj Bosnjakëve dhe tjetër ndaj nesh këtu në Kosovë, do të duhet që të ndëshkoj ashpër në mos ngjashëm si kurse edhe Gjermania naziste, por për befasi në vend që të ndahej në zonat të përkujdesit të forcave të NATO-s, të pushtohej nga brenda dhe të mirej në një lloj përkujdesje dhe shikimit përhershëm, ajo është lënë lirë pas përfundimit të luftës, pas marrëveshjes së Kumanovës më 9 qershor vitit 1999. Marrëveshjet me KFOR-in kanë pasuar, është zvogluar zona e ndaluar e fluturimit fillimisht, pastaj e parafrimit të ushtrisë dhe është toleruar që të ndërtoj 48 baza të gjendarmerisë dhe ushtarake për rreth e qark Kosovës. Me një fjalë janë krijuar para kushtit që iluzionin për mundësinë e kthimit në Kosovë ta ushqej jo vetëm të ushtarët që e bën për çdo herë, po edhe të qytetarët përgjithsisht. Ndërkaq me këtë defilim të forcës sot, ajo i dërgon mesazh të qartë perëndimit, diplomacisë perëndimore, se sa më shumë që ta parafroj Republikën e Kosovës në institucionet euroatlantike, duke trajtuar si shtet, si Republikë të Mirëfillt, aq më afër jemi rrezikut të një ndërmarrje aventuriere të tipit të Serbisë që përdallon asgjë me atë që ndërmori Rusia në Ukrainë. Ky mesazh, pavarësisht mbulesës ligjore që ka ftesave që janë bërë KFOR-it e tjerë e tjerë, është i qartë jo vetëm për të ngritur moralin e ushtrisë serbe atje, por edhe për dërguar mesazhe politike që Kosova të pengohet me çdo çmim të jetë anëtare e Këshillit të Evropës.